Margarita Xhepa feston ditëlindjen. Ja sa vjeç mbush sot aktoria e madhe. Aktoria e mirë njohur e skenës dhe teatrit shqiptar Margarita Xhepa pritet të dalë së shpejti nga spitali. Spitali privat bën me dije se pas një ndërhyrje në këmbë të realizuar me sukses nga mjeku i këtij spitali, tashmë e madhja Margarita Xhepa gëzon shëndet të plot. Kostot e operacionit të aktores së madhe i ka mbuluar Bashkia e Tiranës. Unë do të festoj largimin e dhimbjeve që më kanë lodhur prej vitesh. Suksesin e operacionit dhe të gjitha bashkë do t'i mbledhim në festën e 85 vjetorit të lindjes, që nuk është larg, ka thënë aktoria disa javë më parë. Në fakt, kjo mbretëreshë e teatrit dhe filmit shqiptar e meriton një fest ashtu siç i ka hije.